Kjo në fakt që kaloi jo me shumë vëmendje, por që mendoj se ishte pak interesante, ishte jo vetëm takimi Erdoganit me Mitsotakis, por edhe takimi i drejtuesve të opozitave kryesore në Turqi dhe në Greqi. Ata për çfarë u takuan? Çfarë ndan me njëri tjetrin? Po, në fakt, Turqia ka një politikë shumë ndryshe nga ne, sepse ishujt grek janë me nëtë, janë 2-3 mile larkë, 2-3 4 km, 4-5 km larkë Turqisë, dhe janë ashtë afër sa që me një fishkëllim të gjohë e zane anë e matanë. Por kur Ankaraja dhe Athina kanë tensionet e larta, normalisht çdo gjë është kaputet edhe të linjat janë me anije shkëputen gjitha, bëhet një akull me se dhe në që ose jemi me zveres. Por kur Ankaraja dhe Athina kanë lidhje shumë të ngushta, fidhejmë si kur pritet dritat të ndasëm, sa vit dritat të pop, pa ta e pahaja, fidhejmë të kamë. Kjo është ajo. Pra, mbas tyre takimeve kërceu dajërja mes Greqisë dhe Turqisë. Da e dhe shuqyr që u ha Athina me Ankaran edhe biles se shumë rëndësishme që Erdogan i shkoj në Athinë, sepse të vidin të Miqotaqe si në Ankaran dhe ishte pak edhe me ullet për shku me Erdoganit atje, ofu ja direkt ja kemi fillua si kur atë që në prishin edhe kastafonat i bjetës sa u leza kërë duke hull Napulani, për kërësesh i Napulani, edhe në këtë aspekt edhe opozita e re turke në fakt është duke më një strategji krejt tjetër nga fjalë që kanë djekë për 20 vitet e punë, se është i vetmi në qeveri Erdogani, që të ketë marrëdhënie shumë të ngushta, sidomos me zonat kur kanë ndikim në elektoratin turk, sepse ka shumë qytetarë me pashaport greke në Turqi, po ashtu shqiptarë të trejave shqiptare edhe boshnjak. Edhe për kjo janë për zgjedhjen. Në fakt për ardhe opozitës greke në Stambol, me kryebashkiakun në Stambol, e Kremlin Mamollë, është një gjë, domethënë, që tashmë ka fillu dasma dhe inshallah nuk na priten drita të mos.